Fermerë që zotrojnë sipërfaqe të mëdha toke në fushën e Maliçit po përballen me një problem që nuk e kanë hasur ndër vite. Shumica prej tyre tokat i kanë marrë me qira, pa bërë kontratë notariale dhe për këtë arsye ata nuk përfitojnë naftë falas. Një pjesë e tyre tregojnë se parat për të paguar kontratat e qirave dhe taksat janë kosto të shtuara. Dy prej fermerëve që njihen si superpotencial në fshatin Sovjan të Maliçit kanë mbjellë më shumë se 80 hektar tokë me kultura të ndryshme bujqësore, por për këto toka ata nuk përfitojnë naftë pa akcizë, pasi lëndën ndjekse e përfitojnë fermerët që kanë dokumentat e tokës. Neve kemi marrë toka me qira, të regjistruar i kemi ne. Në pronësim e lavë s'kam mbjellë barën, kurse naftë në e meri zoti i tokës. Na nxjerrin pretendime që nuk u, unë të kam dhenë tokën, thotë, nuk të kam dhenë naftë. E kam arraj naftën, merë edhe plus qiran e tokës. Kështu që unë kam vetëm mes të katër rrugëve tash. Kam rreth 80 hektar, jo, fare, nuk kam marrë. Nuk na japin ata që kanë toka, nuk na japin. Ato kartat e identitetit, tapit, i bëjnë për vete. Jo, asë një litër. Fermerët kërkojnë ndërhyrjen nga bashkia e Maliçit për zgjidhjen e kësaj situate. Kjo zgjidhet në përmjet duke këta specialistët e komunave të vinë të verifikojnë në vend. Kush e kam bjellë tokën? Kam bjellë Arizja, kam bjellë dikush tjatëra. Në që se kam bjellë aji që kam marrë me qira, ta marrë aji. Po jemi konkurencë edhe kam, unë kam bjellë tokën e jo ka aplikuar ande. Aji me naftë, vë smarë naftë, kush? Ja, po të tash gosh atë, nga 10 hektarë që kam aplikuar, mua më dalin 4 hektarë. Problemin e pranon edhe vetë kryetari i bashkisë, por zgjidhjen më shumë se institucioni që ai drejton është tek Ministria e Bujqësisë. Kjo është një kompetencë e Ministrisë së Bujqësisë, Drejtorisë për Kace, ne jemi të gatshëm të ndihmojmë me çfarë hapat nevojshëm ligjor për ta zgjidhur këtë problem. Qoftë se duhet vijë në funksion agronom të instituteve administrative, administratorët për katës, sipas asaj që udhëzimi i Ministrisë së Bujqësisë përcakton, ne do të punojmë orar pa orar për ta plotësuar këtë detyrim. Në fushën e Maliçit ka më shumë se 130 fermer potencial e superpotencial, të cilët kanë në përdorim një sipërfaqe më të madhe se 4200 hektar. Shumica prej tyre nuk kanë përfituar naftë pa akcizë.